I dërguari i shtëpisë së bardhë për dialogu ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, Richard Grenell, njoftoi se qeveritë e këtyre dy vendeve kanë rënë dakord që përfaqësues të tyre të takohen në datën 27 qershor në shtëpinë e bardhë. Në një postim në Twitter, Grenell tha gjithashtu se Serbia ka pranuar të pezulloj përkohësisht fushatën e tërheqjes së njohjeve të pavarësisë së Kosovës dhe përpjekjeve të saj për të kërkuar antarësime ndërkombëtare. Lejmi mirë, sa po mora angazhimin e qeverisë të Kosovës dhe Serbisë që takohen në Washington DC në shtëpinë e bardhë në datën 27 qershor për të biseduar për dialogun. Nëse një rapal nuk është e kënaqur me këto bisedime, ato mund të kthehen sërish në statusin quo, pasi të largohen nga Washingtoni. Siç kemi thënë vazhdimisht, ne së pari duhet të arrim për parim në rritjen e ekonomive. Ky është fokusi, i mirëpres këto diskutime, ka shkruar Grenell në Twitter. Ndërkohë mësohet se takimi në shtëpinë e bardhë, Kosova do të përfaqësohet nga presidenti Hashim Thaçi dhe kryeministri Abdullah Hoti. Në fillim të muajit, qeveria re e Kosovës shfuqizoi masat e reciprocitetit ndaj Serbisë dhe tha se pret që Serbia të ndalë fushatën e shënjohjeve, me qëllim që të jepet një shans dialogut.